Ka nisur sot prodhimi energjisë elektrike në hidrocentralin e Ashtës, i cili po ndërtohet me koncesion nga një kompani austriake. Në ceremoninë e rastit, kryeministri Berisha u shpreh se Shqipëria po nxit dhe lehtëson investimet e huaja si një rrugë e sigurt për të mbrojtur nga kriza e rëndë ekonomike që ka përfshirë vendet për e saj. Korrespondenti i Zyrit Amerikës Pullum Sulo ishte në hidrocentralin e Ashtës dhe ka përgatitur kronikën. Rreth 15 km nga qyteti Shkodrës po ndërtohet hidrocentrali Ashtës, hidrocentral ky që do të jetë i katërt që ndërtohet me kaskaden e lumit Drin. Hidrocentrali Ashtës përbëhet nga dy stacione elektrike, Ashta 1 dhe Ashta 2 me një kapacitet prodhimi rreth 53 MW, gjë që e bën atë hidrocentralin më të vogël të kaskadës së Drinit, por jo më pak të rëndësishmin. Përpjekjet për ndërtimin e hidrocentralit nisën në vitin 1994, por vetëm 2 vite më parë ndërtimi i tij u besua kompanisë së përbashkët austriake Verbund EVN. Vetëm 27 muaj nga fillimi i ndërtimit, hidrocentrali Ashës ka nisur sot testimin e prodhimit të energjisë elektrike. Për të marrë pjesë në ceremoninë e vënjes në punë të turbinave të stacionit Ashta 1, ishte sot i pranishëm edhe kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha, i cili inspektoi nga afër ecurinë e punimeve në këtë hidrocentral. Antari i bordit të menaxhimit të kompanisë ndërtuese Verbund, Gunden Rabensteiner, ishte i pari që njoftoi fillimin e prodhimit të energjisë elektrike në stacionin Ashta 1. We confirm now today with the announcement that the first kilowatt hours. Ne konfirmojmë, tha zoti Rabensteiner, se kilovatët e parë të energjisë po ushqejnë rrjetin elektrik të Shqipërisë. Kjo është një teknologji e re në prodhimin e energjisë, e cila përfshihet në rrjetin kombëtar të energjisë elektrike. Ky stacion elektrik do të inaugurohet në muajin shtator, ndërsa Ashta 2 do të inaugurohet më vonë dhe do të jetë në prodhim brenda vitit të ardhshëm. Hidrocentrali Ashtës nuk është vetëm një projekt kombëtar, sepse për shkak të teknologjisë që përdoret për herë të parë, ai është edhe një projekt ndërkombëtar. Ndërsa kryeministri Berisha e vlerësoi si një arritje serioze fillimin e prodhimit të energjisë elektrike nga hidrocentrali Ashtës. Kompania juaj ja doli të vendos turbinat e para të prodhojë energjinë dhe ta kaloj atë në rrjetin kombëtar energjetik. Kjo është një arritje e madhe për ju, por kjo është një arritje e madhe për të gjithë Shqipërinë. Sistemin e saj energjetik, përpjekjet e saj për të shndruar, për të përdorur të gjitha burimet natyrore në funksion të prodhimit të energjisë. Kryeministri Berisha tha se qeveria shqiptare ka punuar për të krijuar një mjedis miqësor dhe besimi për investitorët më serioz të Europës dhe botës në fushën e energjisë. Ai shtoi se nxitja e investimeve të huaja është rruga për të mbrojtur nga kriza. Ne besojmë se në këtë periudhë krize të rëndë, por rreth nesh dhe më gjerë, rruga më e sigurt për të mbrojtur prej saj qëndron në nxitjen, inkurajimin, lehtësimin e investimeve të huaja, biznesit dhe biznesit e tërësi. Hidrocentrali Ashtës është i pari në Shqipëri dhe Europë që përdor teknologjinë e turbinave të vogla të tipit Matrix të padëmshme për mjedisin. Ndërtimi i këtij hidrocentrali ka vlerën prej rreth 200 milionë eurosh, investim ky i kompanisë së përbashkët austriake Verbund EVN, kompani e cila ka të drejtën për ta shfrytzuar për një periudhë 35 vjeçare hidrocentralin e Ashtës. Hidrocentrali Ashtës do të inaugurohet në shtator të këtij viti, duke shpërndarë energjinë elektrike për rreth 110.000 familje shqiptare. Për Zërin e Amerikës, nga hidrocentrali Ashtës, Pullum Sulo.